mirëse erdhët në kanalin tonë, shikim të akendshëm. Sara Hoxha vishet me fustan të bardhë. Ja si reagon mamaja e Ledrit, blogerja e njohur Sara Hoxha ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve të saj në Instagram me një foto të re, ku shfaqet me një fustan të bardhë elegant. Mamaja e Ledrit ka shuar zërat që qarkullojnë lidhur me marrëdhënien e saj me Sarën. Edhe pse ndarja në mënyrë indirekte është pranuar nga të dyja palët, ka qenë Geraldina, e cila ka treguar se raportin me të vazhdon të jetë mirë. Fansat u shkënjën jashtë mase për ndarjen mes Ledri Vulës dhe Sara Hoxhës, të cilët edhe sot e kësaj dite nuk kanë denjuar të japin një shpjegim publik për fatin e romancës së tyre. Ky postim ka ngjallur interes, sidomos pasi ish-vjehra e saj, Geraldina Vula, mamaja e reperit Ledri Vula, e ka pëlqyer atë. Sara dhe Ledri kanë pasur një lidhje të gjatë dhe kanë një vajzë së bashku. Megjithatë, pas një romancë që zgjati disa vite, çifti vendosi të japë fund marrëdhënies rreth një vit më parë. Ky postim i fundit i Sarës dhe reagimi pozitiv nga Geraldina mund të sugjerojnë një marrëdhënie të mirë mes tyre, pavarësisht ndarjes. Sara Hoxha vazhdon të jetë një figurë e rëndësishme në botën e mediave sociale, duke ndarë jo vetëm stilin e saj, por edhe momente nga jeta e saj personale, duke mbajtur gjithmonë interesin e ndjekësve të saj. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.